bioš trener, Real Honduras. Quadro elétrico. Hã? Nós vamos caminhar. Chives, eu acho que me com toda a liga. Que mais ruim me dá, é porque tem que generador, generador, vem para o motor. A tu paras generador, passas motor, passas compressor, que vai com ar para a locomotiva e para a vagona. Que é o regulador. Que é o comando de treino, meu lá. É a quilometragem. Sa vjeçar është këtë rinë? Kjo është 34 vjeçar. Në qenë që lujim kërë ku ka rrë këtë rinë mi. Këtë rinë është i bugën sëpse është tren shqiptar edhe shko deri në Durrës pase nga Durrës shko për Elbasan edhe këthejë. Sa është shpejtësia maksimale? 60 km në orë. I nxjerë akoma? Si si nxjerë da, është tren i bugën që i mbajtë. Da. Si në gjithësion është si arushë. Si arushë. E pa që ka shumë i mbajti? Mbajti, mbajti. Punojmë, ne ose tri. Punojmë.